נתונים, דוגמה? כן, לפעמים הנתונים נמצאים ברוסית, ותוד נרתו נוסדת הפרלמנט נפלטה, וניצי נתחיל בילטה. Përcohet, gjithë 5% e nevojëve që kasë njësi administrative për ndërtim, pasi numri i përgjithshëm është 300. Por, përveç kësaj, brenda shtetit ka edhe shërbime publike moderne, kemi shkollë, qendra shëndetësore, posta, një zyrë për shërbime policore, një treg vogël brenda kësaj zone tonë. Gjithë punimet infrastrukturë që një infrastrukturë inxinjerike i sjellë kanalizim, trajtimin e urave të zeza dhe urave të shiut, dhe me rrjetin rrugor të gjithësisë. Aktualisht kemi filluar punë me dy ura, do bëjmë dy ura të reja, një urë edhe këtu dhe një urë edhe këtu. Të gjithë ky rrjet i rrugor ky shkret rrugor i ri, dhe duke i cili dyshërbej gjithë zonës, që praktikisht kemi në krahun e majt është bloku i viletave, shtëpia vjet, kurse në krahun e dielës janë shtëpiat pallatet praktikisht dhe gjithë pjesa administrative. Ku krijohet edhe një si qendër të zonës, si praktikisht Gubqi nuk është se ka një qendër në kuptimin e një qendër urbane, krijohet edhe një qendër ku janë dhe shërbimet administrative që kryetari tha, shkolla, njësi administrative, punë shëndetësore, shërbimi policor. Vlera e financimit për infrastrukturën është 272.5 milion dollar, vetëm për infrastrukturën. Dhe kjo i hap rrugë pasaj dhe fillimi të punës për ndërtimin e pallateve dhe të infrastrukturës tjetër të banimit. Zonë që do të shërbehet 5.000 banorëve, jo thjesht vetëm atyre që do të përfitojnë nga ndërtimi, por gjithë zonës Bubqit. Siç e tha edhe tani kthehet edhe në qendër komunitare për gjithë zonën, nga që edhe Bubqi s'ka një qendër të Mirëfillit. Pako, ka shkuar kemi si afat. Ka shkuar e gjusë, është po. Fakt do t'i paraprej ndërtimet civile, se do të ndoshta së mund të përpunosh edhe me gjithë. Afati ka në shkuar 5 muaj gjysë është afati i punimeve, por pjesa e fundit pra asfaltit dhe rifiniturat do të koordinohen me ndërtimin e banesave individuale dhe pallateve në mënyrë që në fund të jetë ajo dora e fundit që jepet. Në fund të shtatorit fillojnë të dyja. Pra, në fund të shtatorit ecën ka ecur infrastruktura dhe ka filluar dhe ndërtimi i njësive individuale dhe i pallateve. Në fillon nga njësit individuale para filluar u bërë infrastruktura se të këtu është dhe zonë bujësore. Praktikisht do përmohet, do ashtohet me gjotekstil, do mbushet për të bërë themeli për të vazhduar me... Nga nga tjetër asë nuk marrën do të 100% infrastrukturën për mbaruar se janë të ndërtuara, por... 90% marrën në infrastrukturën, në nësishme që ka dhe një linjë nësiel të funizimi që të funizoj gjithë zonën, pra që do të shërbe dhe me dhe do zhjithë problemi ujtë pishëm zonën. Ma shkruan dhe njëri në Facebook, ku e ke amfiteatrin e Bubqit, se ajo që se kuptojnë, jo ata që janë në nevoj dhe që prejtë në shpit, po ata që vëzhgojnë nga kafenetë dhe nga ekrani Facebooku, dhe është që kjo është i proces që ka kaq shumë shtreta, i përqes që nga fillimi i punës me konstatimet, pastaj me verifikimet, pastaj me ankimimet, pastaj me regjistrimet, pastaj me financimin, pastaj me projektimin, pastaj me prezbatimet, pastaj me tenderimet, dhe tani që të gjitha kanë filluar faktikisht nga vipamja e infrastrukturës, pa tjetër që padurimi bëhet më i madh çdo ditë, po padurimi më i
padurushëm është ai atyre që s'kan lidhje fare me këtë proces që janë nëpër shtëpitë e tyre edhe që kritikojnë në fakt është fjalë e bukur, po që mallkojnë edhe këshillojnë pa lidhje, po që këtu do jetë një gjë fantastike. Njerëzit që e kanë hallin e shtëpisë banesë se dinë shumë mirë se do të marrin shtëpinë dhe kanë besimin e plotë në mënyrë sipas projektit që kemi prerë. Jo, ajo që ne do bëjmë, është që do bëjmë kontratat. Do bëjmë gjithë kontratat. Dhe faktikisht në proces të gjithë ata që kanë nevojë për shtëpi do kenë kontratën dhe do ta presin vazhdimin e përfundimin e punimeve me kontratën në dorë, duke ditur eksaktësisht ç'a do marrin, ku do e marrin, ndërkohë që puna do shkon edhe nuk mund bëhet sa hapën duke sytë. Po këtu do jetë një pikë shumë e mirë, se do zgjidhim dhe shumë probleme që i kemi pas për shërbimet. Po i kemi gjithë shërbimet këtu. Kompaninë këtu e kemi me provë, i kanë qi me provë. Këtë pjesë të ndjeme dhe hapë. Këtu që do eci mirë këtu. Dhe kome shpiti individuale, besoj javën tjetër do lidhim kontratat. Zhvillim procedurat. Zhvillim procedurat e vlerësimit dhe shumë shpejt të fillojmë. Punë mbarë. Faleminderit.